Në të vë pikal, ka zbardhur planin europian për normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë, si dhe rrugën e zbatimit të këtij plani. Në nenin e parë të kësaj marrëveshje thuhet se të dyja palët do të njohin reciprokisht dokumentat e tyre përkatëse dhe simbolet kombëtare, duke përfshirë pasaportat, diplomat, targat dhe vulat doganore. Po ashtu palët do zhvillojnë marrëdhëniet mira fqinjësore. Në këtë marrëveshje thuhet se asnjëra nga të dy palët nuk mund të përfaqësoj tjetrën në sferën ndërkombëtare apo të veprojë në emër të saj, dhe se Serbia nuk do të kundërshtojë antarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare. Asnjëra palë nuk do të bllokojë apo nuk do të inkurajojë të tjera të bllokojnë përparimin e palës tjetrën në rrugën për në Bashkimin Evropian, bazuar në meritat e tyre. Thuhet në planin europian. Në plan saktësisht në nenin 4 thuhet gjithashtu se Serbia nuk do të kundërshtojë antarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare, si dhe parashihet që palët do të zyrtarizojnë statusin e kishës ortodokse serbe në Kosovë dhe do t'i ofrojnë mbrojtje të fortë vendeve të trashëgimisë kulturore dhe fetare në përputhje me modelet ekzistuese europiane. Kurse në udhërëfyesin e zbatimit në pikën 3, thuhet se jo më vonë se 15 ditë pas nënshkrimit të marrëveshjes bazë, ekipi menaxhues nga anë e tij duhet të paraqesë draftin për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe.